Ne jemi zonë e kuqe, ndërkohë që qytetet tjera, për shembull si Fieri, kanë kaluar që nga dje zonë gjelbër. E përmend Fierin zoti Tepelena sepse kujtoi sot gjatë paraditës, për shembull, kryetari i Degës Partisë Demokratike të Fierit kishte thënë që do shkrim ta mbështesim. Mirë, po ky kalim nga njëra zonë në tjetër në kohë pandemie është i ndeshkueshëm sipas masave të marra nga qeveria. Prisni një pjesëmarrje të gjerë sot në protestë? Absolutisht, u pres një pjesëmarrje të gjerë, jo vetëm të mbështetësve të partive politike, por mbi të gjitha pjesëmarrje të gjerë popullore. Do të thonë, atë që mendoj unë, kjo do të jetë një protestë masive qytetare. Mobilizon kauza e teatrit, ndërkohë që zëvendësimi i saj me një teatr tjetër shumë simpatik, shumë të bukur nga një arkitekt shumë i madh që ka bërë një gjë gati të ngjashme në Bordeaux të Francës e në plot vende të tjera të botës, por ky Bordeaux më kujtua se është gati identik me këtë tonin. Mobilizon njësoj sa fjalabie kauza e armëve kimike, që ishte totalisht spontane. Janë dy gjëra të ndryshme, Pjesa e teatrit është ka një lidhje shpirtërore me shqiptarët, me qytetarët shqiptar. Është një kult shpirtëror në vetvete. Është siç janë kishat e xhamiat për besimtarët, kështu është dhe teatri për jo vetëm njerëzit e artit dhe kulturës, por për qytetarët shqiptarë. Më sqaroni një gjë. Ju jeni specialisti i trashëgimisë kulturore dhe arteve të bukura. Ai diplomuar në Venecia, një qytet siç janë pjesa më e madhe e qyteteve europiane ku ka godina 500 vjeçare. Dakor? Mund të jap një rast konkret. Unë kam asistuar në një debat publik që është bërë në Venecia për urën e famshme të arkitektit spanjoll Calatrava. Për të lidhur stacionin e Kurudhave me atë që quhet sheshe apo një piazzol kryesor aty. Një rreth 100 metra, 200 metra e gjatë ka marr rreth 5 vjet debat, ku janë angazhuar jo vetëm ekspertët trashëgimisë kulturore, por janë angazhuar partitë politike, universitetet, akademikët. Më thënë, ka qenë 5 vjetë debat për të vendosur për të kaluar një urë. Ndërko, për teatrin kombëtar, nuk janë pyetur fare as grupit interesit, nuk janë pyetur as aktorët, me një arrogancë pa shembull, ishte vendosur a priori që të prishet teatrin kombëtar. Me lejoni t'ju bëj një pyetje, sepse do të nxjerrë tek mungesa, si pas jush, e komunikimit publik. Ju keni publikuar dhe një shkrim së fundmi në Exit, që është një portal relativisht serioz me analiza, u shprehni mendimin tuaj se çfarë po ndodh në qytetin e Tiranës, ku teatri është një tregues i një, le të themi, panorame më të gjerë. Por t'ju bëj një pyetje si ekspert i trashëgimisë kulturore. Ai teatr, ajo godinë, që nuk lindi si teatr, u bë teatr më vonë. Ishte një objekt që ia vlen të ruhet. Dua të kujtoj, ju besoj e dini, po vetëm për teleshikuesit. Ka pasur plot godina, të cilat janë prishur në periudha të caktuara të historisë për të ndërtuar diçka tjetër. Në shekullin e 19, kur baroni Osman, prefekt i Senës, shkretoi Parisin, Parisi ishte një Paris mesjetar, si ai që shohim sot rreth përqark Sorbonës, me ato godinat e shtrëmta me qerpiçe të tjera dhe bëri godinat e sotme që i dhanë ato fizionomi Parisit që janë godinat stilit Hosmanian, me fasadat rrumbullakosura e tjera, të cilat sot dhe nëse se ti e prish godinën, sepse është bërë për të prishur, fasadën e ruan me ele metalike. Absolutisht. E mbështjell dhe tani ajo, ishte godinë, ajo godinë e teatrit? Ajo që po ndodhë sot, për fatë keq me Tiranën, unë do të është fjallë e rëndë, po është një genocid kulturor që po ndodhë Tiranës. Për një pyetje për teatrin vetë vete? Pa tjetër që ka blera kulturore të pa tjetër sushme. Do me thënë ajo duhe rruajtur? Absolutisht, e parë që ishte pjesë ansambli kulturor të gjithë zonës aty, ku përfshi dhe bulevardi. Përse për këtë statusit të teatrit, në vetë vete, asë një nuk e ka përfshi statusit monument kulture, po ka qenë hartën ansamblit të monumenteve të trashëgimisë kulturore. Është një godinë e cila ka një arkitekturë racionale dhe pasqyron një tendencë të kohës dhe ka vlera dhe përsa i përket rrisisë si ka si në arkitekturë. Pra është edhe një kritik italian e ka analizuar shumë mirë rëndësinë që ka nga arkitekturore ajo godinë. Tuze, pjesa shpirtërore që është shumë rëndësishme, duhet kuptojmë që aty ka qenë të gjitha artet skenike, pra një qendër e artit skenik. Ka vlerën dhe për këtë, sepse të gjitha artet skenike, duke filluar nga filharmonia, ka shërbyer si kinema, si galeri kombëtare, si për baletin dhe për artet pamore, gjithçka. Pra ka historinë e arteve skenike. Por si funksion teatror, e kishte humbur prej kohësh? Jo, është një sallë dhe ekspertët që kanë ardhur dhe aktorët që kanë ardhur të huaj, kanë ngel të impresionuar nga cilësia e asaj sallë, nga akustika mbi gjitha. Pra aktori nuk ishte nevojë të sforcohej për të bërtiste që dëgjoi në rreshtin e fundit. Ju pyes sepse kam lexuar mendime të cilat hedhin idenë që godinat mos prishej dhe për shkak të kësaj
le të themi lidhje emocionale dhe historike me të shkuarën e Shqipërisë, pra teatr, opera e parë etj. Gjyqje komuniste po doni. Po, domethënë për të gjitha këto të ruaj ndoshta si një muzej i qytetit. Absolutisht. Dhe teatri të bëj qoftë atje, sa hapësirë ka, qoftë diku tjetër. Padyshim ajo kishte padyshim që mund të shërbente për të dyja, pra të kishte edhe rolin të vazhdonte, kishte rolin e vet për të dhënë shfaqje, siç ka. Ndërsa por mund të patjetër që të konceptohet si muzeale, si një hapësirë muzeale ku të gjithë publiku do kishte mundësi të shikonte të njëjtë aktorët e shkuar ndër vite që kanë luajtur interpretuar në të skenë, objekte që janë përdorur dhe pikërisht mirë, faleminderit për pyetjen. Një nga krimet që u bë pikërisht Teatrit Kombëtar është sepse ai arkiv që ndodhej rekuizita të Teatrit Kombëtar tashmë është bërë plur e hi. Domethënë ka ndërhyrë në mënyrë barbare duke zhdukur, duke prishur dhe çdo gjumë të rekuizitës të objekteve që janë përdorur nga Teatri Kombëtar. Sot ne nuk do kemi më bobinat e Sandër Prosit për shembull, apo nuk do kemi karrikën ku është ulur Sulejman Pitarka, apo veshjet që ka përdorur Justina Liaj. Pse nuk arritën dot nxjerrshin në kohë? Jo, nuk arritën nxjerrën në kohë. Unë zorën disa objekte fare bazike, këshu po pjesa tjetër është bërë shkumbe i aty. Nuk dhe më zonë objekte të se natyre, të cilat mund të ishin fare mirë objekte muzeale? Muzeale nuk do kemi më shancin publiku shqiptarë të njëtë më me këto objekte. Dhe kjo është një krim tjetër dhe për këte unë mendoj se do të hapet pa diskutim një dosje penale për të gjitha të që kanë bërë, kanë për në zbatim prishën e Teatrit Kombëtar. Duke filluar nga drejtori Erin Çuli, duke filluar nga Erion Veliaj që është ekzekutusi direkt, një vrasës me pagesë i cili mund të papritur gjykatën, ngritjen e gjykatës kushtetuese, papritur vendimet që ishte marrë nga Europa Nostra me nxitimin maksimal vendosje ta prishte. Daj duhet paraqitur, unë mendoj se do vi ora e drejtësisë për teatrin, do vi sepse është konsumuar një krim penal. Është përmendur shumë Europa Nostra, se ka dhe emrin Europa brenda, po një njoja jone përbashkët, edhe ai ekspert i artit, po më shpjegonte sot që Europa Nostra është thjesht një organizatë e cila nuk merret me financime. Se është folur shumë edhe zoti Budina ka përmendur në intervista që janë gjetur fondet për rikonstruksionin e saj etj. Europa Nostra. Po dhe UNESCO nuk merret me financime. Europa Nostra nuk investon, por është brendi UNESCO dhe ku ka një brend prestigjioz si Europa Nostra apo UNESCO, atëherë të vinë financime, të vinë nga Bashkimi Evropian, nga sponsor të ndryshëm. Mos harrojmë se presidenti Europa Nostra është Placido Domingo, tenori më i famshëm botë. Si mund të jetë Europa Nostra tironizohet me Europa Nostra, me ekspertët më të rëndësishëm të trashëgimisë kulturore? Është rrjeti më i madh, është një lloj UNESCO Europës. Pra është një si thuash, një institucion i ngritur në gjirin e Këshillit të Evropës, i cili ka mbështetje nga Këshilli i Evropës, nga njerëzit më prestigjioz që merren me trashëgiminë kulturore. Unë e njoh nga afër, sepse para 5 vitesh kemi pasur raste me Europa Nostra që të njëjtë me problematikën e amfiteatrit të Durrësit. Dhe fatikisht fal Europa Nostra që të hyri për mbrojtjen e teatrit e amfiteatrit të Durrësit. Ne rikthehemi bisedës bashkë, doja vetëm ta ilustroja në këtë moment me atë se çfarë shkruajnë mediat e huaja në lidhje me prishjen e teatrit. Shembja godinës teatrit, ndërkohë të nderuar televizionistë jemi me pamje direkt nga sheshi, nuk e di nëse mund ta japim këtë material për të rikthyer pastaj pamjeve direkte, është njësësi ma konfirmoni, po jo, është shembja godinës teatrit kombëtar në Tiranë që ka zgjidhur një hapësirë dhe në mediat ndërkombëtare, për shembull Euronews në titullin e saj kryesor shkruan se fadromat e qeverisë shembën godinën dhe shpresën për pajtim politik në Shqipëri. Kjo është ajo se çka i vë titull Euronews. Ndjekim materialin dhe rikthehemi sërish në studio. New York Times, Washington Post, Reuters, Euronews janë vetëm disa nga mediat më prestigjioze të cilat i kanë dhënë një hapësirë të madhe shembjes së godinës së teatrit kombëtar në kryeqytet. Euronews shkruan se bashkë me godinën u shende shpresa për një pajtim politik me spalve në vend. Godina e teatrit cilësohet si skena e fundit e përplasjes. Teatri i Tiranës u ndërtua nga fashistët në vitet 40 dhe u shem në orë të parë të së dielës. Një ndërtesë rrezikshme për qeverinë e Tiranës, por që opozita dhe presidenti Meta e mbronte si një trashëgimi artistike dhe kulturore. Zëri i Amerikës pasqyron përplasjet e policisë me qytetarët të cilët kundërshtonin shembjen, një ngjarje që pasoi me disa të shoqëruar dhe të arrestuar. Edhe Washington Post përqendron vëmendjen tek përplasjet fizike mes forcave trendit dhe protestuesve, artistë dhe civil.
Agjencia e lajmeve Reuters shkruan se protestuesit hodhën parulla kundër diktaturës, duke konsideruar një turp reagimin e policisë dhe veprimin për shembin e godinës në orët e para të mëngjesit të së dielës. Agjencitë e tjera lajme shpërmendin faktin se një pjesë e protestuesve drejtohej dhe mbështetej nga bashkëshortja e presidentit në vend. Ky është materiali, rikthehemi në studio me Andi Tepelenën, dhe ndërkohë që ne diskutojmë dhe flasim me Andi Tepelenën këtu, specialist i trashëgimisë kulturore të arteve të bukura, i diplomuar për ekonomi arti në Venecia, bashkëthemelues i një rrjeti kulturor që është Skena e Pavarur Kulturore apo drejtori i Art Kontakt, një organizatë kulturore pjesë e këtij rrjeti. Ne jemi edhe me pamjet e drejtë për drejta që kolegët na sjellin nga sheshi ku do mbahet protesta. Një koment keni për këtë reagim ndërkombëtar? Pse ky reagim ndërkombëtar? Pse vazhdojmë bëjmë lajm ne për një teatër që tek e fundit nuk është se do të uprish siç uprishën kishat e xhamia 67-ën, ëh? Patjetër, dhe Vatican News e kishte pasqyruar dje dhe kransonte, kishin hedhur edhe një video të momentit kur prishën kishat e xhamia 67-ën nga regjimi komunist i atëshëm, e kransonte me prishjen e objekteve të kultit dhe prishjen e teatrit kombëtar. Kjo është një lajm botror. Ju e dini, godina të shëmtuara prishën kudo në botë. Godina jo funksionale. Në vitet 60 kemi plot arkitektur të çuditshme, të cilat më pas kanë dalë funksionale. Kemi godina banesa sociale, kulla të mëdha që menduan se duke mbledhur njerëzit që vinin nga emigracioni magrebin kryesisht, duke ndetur bashkë, po krijuan një efekt të kundër social komunitarizmin, që njerëzit nuk integruan në për shoqëritë ku shkuan, në Gjermani, në Francë, kjo historik. Kështu që prishje godina shkemi. Okay. I rikthejmë argumentit të parë që bën bashk, a duhet mbajtur apo s'duhet mbajtur, pra përsa i përket vlerave. Absolutisht, nuk duhet bim në grackën estetike, se bukra dhe shumtura është gjithmonë relative. Në këtë kohë mund t'jenë të shumtura, në një kohë tjetër mund t'jenë të bukra, nuk kemi ne që e përcaktojmë ndajmë të bukrën nga të shumturën. Kjo është një propagandë që përna e shesin, si kur ajo është një objekt me talash, nuk ka vlerë estetike, tjetër, to janë gjithë dokra, janë gjitha palabra. Ajo kë vlerët estetike ka padushim për atë që përfaqëson në arkitekturën, se ka qenë një erisi dhe për arkitekturën e kohës. Plus, është një kompleks i tillë që të jep mundësi që të harmonizohet me gjithë kontekstin urban, dhe kjo është shumë e rëndësishme, sepse Tirana po humbet ADN-n e vetë kulturore, historike. I rikthem kësaj, kap argumentin këtu ku po thoni ju ADN-së së saj historike. Ju në një shkrim thoni, po e citoj, qytet heterogjen me produkte arkitektonike të disa kohëve. Patjetër. Dhe këtu ngrini shqetësimin e kullave, që edhe unë personalisht ndaj këtë shqetësim, madje edhe në intervistën me kryetarin e bashkisë kam ngritur, sepse është çështja e densisë për metër katror në një qytet që ka një densi shumë të madhe popullsie, nëse Berlini e ka diku te 5000, ne krahasojmë me Parisin, por Parisi është tmerrsisht shumë i dëndur. Patjetër. Sigurisht është krijuar një gjykim i dëmshëm sikur Tirana nuk ka histori, dhe kjo është komplet. Pra këtë doja të pyesja. Kjo është Tirana filloi të jetojë si kryeqytet në vitin 1920. Kur Kongresi i Lushnjës tha, kryeqyteti shkon Tiranë. Tirana nuk është se s'ka qenë qytet, po jo kryeqytet. Tirana ka. Tani, po ju pyes si specialist, kemi ne një arkitekturë siç mund të ketë Parisi, Barcelona, Roma, që të na identifikoj. Po shiko, Tirana mund të identifikohet fajmir nëpërmjet arkitekturës italiane të kohës, të Mussolinit faktikisht, gjithë bulevardit dhe neoklasike mund të identifikohen. E megjithatë Tirana ka një miks arkitekturash, nuk mund të jetë vetëm pjesa italiane, por janë vilat otomane, janë vilat austriake, ti mos harrojmë që është bërë edhe vilat austriake të famshme, vilat franceze ka Tirana, kështu që edhe arkitektura ruse nuk kanë asgjë të keq, ata bashkëtojnë shumë mirë në këtë kontekst. Godin për shembull si pallati i kulturës, me sa kam dëgjuar, ju jeni specialist, ma konfirmoni që kam, nëse kam gabim, vetëm në Ulan Bator ka. Unë personalisht jam kundër kësaj lloji, se është pasion pak shprehje megalomanisë të regjimeve autoritare, domethënë ndërtesat e mëdha, madhështore të kohës, janë pasion me kolonada. Por kjo ka qenë funda, kjo është historia jonë. Edhe piramida që ju kujtohen ato protestët që bën me javë të tërë, peticione pa fund intelektuale që ngrihen për mos shembin e piramidës. Funda unë gjithmonë ka qenë kundër simboleve të regjimit atëshëm, por është pjesë e historisë tonë, sepse nuk është vetëm simboli, por është dhe puna e që kanë bërë ata arkitekt, ata artist apo për ndërtim. Të shumë nga kolegët tuaj ose nga arkitekt, të cilët janë qartazi të rreshtuar kundër zgjedhjeve që kjo administratë e kësaj bashkie apo qeveria e kryeministit kanë bërë, tek nxjerrin foto të vilave të vjetra të Tiranës. Unë jam lindur rritur në Tiranë, shkollën e kam bërë tek 20 vjetori, sot dora Distria, dhe kaloja gjithmonë rria tek rrugica Hajdar Hidi, që është përballë lidhjes shkrimtarëve, dhe unë këtë lloj Tirane të para viteve 90 e njoh, e kam në kujtesën time.
Por pyetja që un kam është në rast se ato godina që dikur mund të kenë humbur pronarët rrugës ose u ka dalë pronari dhe nuk kanë pasur mundësi të rikonstruktojë, si mund të mbahen? Se kujtoj për shembull kohën e verit, kohën e diktaturës, njerëzit luteshin tu binte plani, sepse merrshin shtëpi tre dhoma i kuzhinë. Po. Kurse sot është nuk e di, do më të ndoshtë ashtë njëta gjë, ose ndoshtë ashtë e vështirë të rikonstruktosh, të japësh, të jetëzosh, të rijetëzosh, rivitalizosh një objekt të atyre viteve, të viteve 20-30 të tjera. Nuk është asë pak e vështirë. Edhe në kone e Veroqës, Biles edhe qeveria tesh me jep të kredi njëzve, kredi të buta, talane në 25 vjetë, për të mbajtu mirë mbajtu shpinë. Dhe atëre, ekziston dhe kjo mundësi. Dhe kone sot, me ligji të thot, për monumentet e kulturës, a që më shumë për ato të kategorisë parë, që edhe një tull të mbetet, nuk mund të shembet. Dhe ajo duhet ruat, duhet mirëmbahet. Dhe si kur të kalojnë dhe një rrugë, dhe rruga duhet devijoj. Marrim rastin e vilave otomane. Kjo ishte vilat e fundit që kishin mbetur nga historia nga epoka otomane. U shembën, u hoqën nga lista e monumentet e kulturës, me justifikimi se kanë pronarë duan ndërtojnë. Unë e kuptoj fare mirë hallin e pronarëve. Por i gjitet një mundësi gjithmonë. Pronarët mund të jepet një mundësi tjetër, mund të jepet një kredi e butë për shumë vite, ose mund të jepet për një zgjidhje tjetër për të banuar, por nuk mund të shembet absolutisht. Dhe ajo që kanë bërë ndër vite, është heqja qëllimisht e monumenteve të kulturës nga lista e këtyre. Kur daton ky moment? Sepse nga, domethënë, kritika nga mendimet ndryshme, kjo nuk daton mbas viteve 90. Ka filluar që në kohën e diktaturës. Për shembull, prishja e pazarit vjetër të Tiranës. Po. Ka qenë një nga gjërat absolutisht apo ndryshimi i fizionomisë rrugës barikadave. Po kjo është aty parë të çdo lloj diktature, me thënë drejtën. Çdo diktator që vjen, s'ka rëndësi është komunist, është fashist apo diktator, do të lejë gjurmën e vet në histori. Dhe gjëja e parë që bëjmë prishin simbolet e vjetra për të vendosur për të lënë gjurmën e tyre. Kështu po ndodh tash. Gjurmët, simbolet e vjetra po zëvendësohen me simbolet e tyre. Ministri Toni pëlqen të krahasohet me Mitterrandin kur përmend që thotë Mitterrandi, jo nuk do të bëhet. Jo nuk i bëhet qesh, vetëm dua të kujtoj një shprehje që ka thënë për Mitterrandin gjatë sa kohe. Atje lart është vetmi shumë e madhe, pra kur je lart në krye të pushtetit, por dua të kujtoj për Mitterrandin, cilin e krahasonin, jo e krahasonin, e cilësonin monarku i fundit i Francës, bëri disa vepra të mëdha, të cilat sot i kanë mbetur Parisit. Kujtoj piramidën e Luvrit, që pati diskutime të jashtëzakonshme, kujtoj bibliotekën François Mitterrand, katër kulla, të cilat kur u bën pati dhati një diskutim shumë të madh. Po, për shëmtim, për funksionalitetin e tjera tjera, por që sot i kanë. Mos ndoshta sot diktatura, ose po mos kishim pasur ca diktatorës, do kishim Luvrës, do kishim ku e diun se çfarë. He, po, diktatorët atje e para punës nuk bëjmë me kokën e tyre, pyesin ekspertët, pyesin njerëzit e trashëgimisë kulturore, pyesin qytetarët me gjitha. Nuk mund të kaloj një vendimi Mitterrand me kokën e vetë, sepse Franca është vendi i revolucionit, dhe i pritet koka çdo lloj diktatori. Okay. Kjo është e vërteta. Kështu që Mitterrandi normalisht i ka pas këshilltarët e vet, ka pasur një ministër kulturë të jashtëzakonshëm që ngrojti e çoi buxhetin për kulturën nga 0.3% 5% e çoi në 2%, edhe në atë moment kultura i franceze mori një hof të jashtëzakonshëm. Një gjë që ju kurse këtu fal buxhetin të pres, buxheti për kulturën këtu është më i ulti jo vetëm në rajon, por edhe në glob mase, 0.2% diçka e tillë. Si mund të flasësh për kulturë, mbrojtje të trashëgimisë kulturore kur ti buxheti për kulturën e ke mizerabël. Zoti Andi Tepelina, specialisti i trashëgimisë kulturore dhe arteve të bukura, një nga një mbrojtësit e teatrit, e mos prishës ti, ju bëj një pyetje që ju e ngat pak në fillim të bisedës si argument, po nuk e ngava unë më tutje për t'i dhënë momentin e dur. Ju thatë që nuk ka pasur, dhe këte lidhni me që po thoni që Mitterrandi për shembull kështu konsultuar e ka pasur. Ju thatë në fillim të bisedës që nuk janë konsultuar grupet e artistëve. Absolutisht. Ju bëj kundër argumentin. Artistët në fillim ishin të gjithë kundër prishjes. Dhe kjo histori ka filluar 20 vjet më parë. Absolutisht. Sa i bie, gati 20 vjet po. Çështja është që artistët sot i kemi në dy kampe. Kjo a nuk erdhi si frut i një konsultimi relativisht të gjerë dhe një pune bindëse të autoriteteve për nevojën e një teatri të ri? Se për shembull kemi Omar Robert Ndrenikën, për cilin sinqerisht më vjen njerëzakonisht keq të lexoj se ka dhe një frym jakobine, dhe më falni, nuk dua t'ju akuzoj juve. Jo, po, nga ata që ndoshta është nga ikona e artit skenik mbet. Ka një frym jakobine kur domethënë akuzohet në rrjetet sociale, sidomos aty ku shfret pa censur humori njerëzve, që është peng i dosjeve. Ky i kapur këtu, ky i kapur atje. Të dim atyre që merren me dosjet e histori. Për mua Robert
Drenika mbetet një nga ikonet e artit keni dhe pavarësisht zgjedhjes që ka bërë ai, për mua është komplet e gabuar, sepse në përhir të solidaritetit me aktorët, në fund fare artisti ka dhe një dinjitet. Edhe nëse mendonte ndryshe, por kjo është histori tjetër. Po nga ana tjetër kemi dhe Roza Anagnostin, që është ngritur pro mbrojtës së teatrit kombëtar, kemi Guljem Radoën, kemi Justina Lien, kemi një seri. Kemi Raimonda Burkin, e cila ka thënë mua nuk më intereson, mua duhet një teatr. Po, unë dua një teatr. Po, janë zgjidhjet lira dhe jemi demokraci dhe kjo është krejt normale, por nuk është do ta theksojmë për publiku që nuk është vetëm çështje zgjedhje aktorë, sepse teatri kombëtar nuk i përket. Konsultim, se konsultime ka pasur. Absolutisht nuk ka pasur konsultime. Tu nuk është konsultuar as ekspertët trashëgimisë kulturore, janë ngritur Emin Riza, janë ngritur të tjerë që kanë folur është objekt trashëgimisë kulturore. Nuk mund të rrëzohet sepse është objekt trashëgimisë kulturore dhe për këtë status të veçantë që ajo gëzon duhet të ishin konsultuar ata të parë dhe nuk ka pasur kur farë konsultimi. Pastaj kemi edhe problemin kryesor thelbësor, sepse qytetarët faktikisht për vërtetë janë dhe të ndishëm bëjë kësaj pjesës është vjedhja e pronës publike që është tentuar me teatri kombëtar. Pra, ka qenë një sipërfaqe e konsiderueshme dhe në emër të partneritetit privat-publik për të zhvilluar pronën një privati, prona publike u dha një privati me një çmim qesharak, ndërkohë që bie poshtë dhëllaje alibije që shteti nuk ka para, nuk ka mundësi për të ndërtuar teatri kombëtar. Unë mendoj se çdo shtet serioz i gjen mundësitë për të ndërtuar një teatr kombëtar. Kjo është një protestë që Partia Demokratike e mbështet, por nuk e organizon. Kjo është një protestë qytetare, sepse në vetvete i gjithë protesta e teatrit kombëtar ka qenë një protestë qytetare që është në kryeterës, që në ditën e parë. Ka qenë pjesëmarrje qytetare, protesta qytetare më shëmbullore dhe them unikale në Europë. 27 muaj që qytetarë ndryshëm, patjetër kanë mbështetur dhe opozita, se çdo opozitë në çdo vendi mbështet ka agjendën e vet politike dhe nuk dua ta prejudikoj fare këtë rast. Ama opozita ka një përgjegjësi të madhe në këtë. Nëse ka premtuar, ka bërë një marrëveshje me Aleancën për mbrojtjen e teatrit kombëtar, ka bërë atë marrëveshje, fakt duhet ta mbajë deri në fund. E pra, këtu doja t'ju pyeja një pyetje, sepse kjo marrëveshje e implikon moralisht, por ne kemi parë se si politikanë të caktuar, në momente të caktuara, nuk i kanë mbajtur premtimet me argumente ndryshëm. Kryeministri tha që do prishte ndërtimet pa leje kur erdhi dhe u fol shumë për një pallat në blok i cili më pas rezultoi që ishte me leje dhe nuk u prish. Përpara disa ditësh në një inspektim në Lungomare në Vlorë, ishte angazhuar për të prishur një pikë karburanti, tha, ai është një vendim gjykatës lartë i drejtësisë skaluar, përsëri nuk u prish. Nëse godina e re që të pritet të ndërtohet me Bjark Ingels, arkitekt, një nga më të mëdhenjtë në botë, do tjetë në fazë të ngritur, ju prisin që Lulzim Basha, kur të vinë pushtet, të prish? E ka bërë këtë, ka prishur rreth dhe nën mbi kalimin e Zogut Zi, gjykata kushtetuese tha që shteti ju shkaktuan dëme, i dha drejt Bashkisë Tiranës, që aso kohë drejtoj nga Edi Rama, por? Unë presë që patjetër Aleanca për përgatit një dosje penale për kryetarin e bashkisë, Erjon Velje, për ministrin e brëshëm që ka ushtruar një dhun barbar ndaj protestuese, dhe do t'i bashkangjitet dhe dosis penal që do përgatiten dhe për drejtues të tjerë. Por, besoj se Partia Demokratike në këtë rast do në mbështesi që së pari duhet vendosë drejtësi. Të gjithë të ligje antikushtetuese që janë zbatuar për teatrin kombëtar, të gjitha veprimet, aktet barbare të policisë, gjithë jashtë lishmëria e këti procesit duhet vendosë para drejtësisë. Kjo është hapi parë. Hapi dytë do tjetë ajo që është premtuar, që Europa Nostra e rikonfirmoj që do të bëhet ashtu si që ka qenë, aty ku ka qenë. Kjo është një premtim që edhe ne si Aleanca e kemi dhe do të mbajmë kashi qytetarë shqiptarë. Por në këtë moment, prioriteti prioriteteve është rënë e diktaturës. Ne jemi diktaturi dashur. Në fatë keshë, nuk mund të presim që të marim sa do konstruktiv të jemi, sa do donim të rikthejmë të atrin një ashtu si që ishte, ne jemi në diktaturë. Dhe kjo është prioriteti Partisë Demokratike, partive tjera, i gjithë opozitës dhe i qytetarëve shqiptarë. Pamje të një trafiku të rënduar nga sheshi i hyrës i Tiranës, pra për balë, Kaza Italias, më thonë janë pamje, trafik i rënduar. Andi të Pelena, i rikthejmi pisedës bashkë, unë ju pyeta për parë se të lidhesh me kolegu Gjim Mustafaraj për Partinë Demokratike dhe deklaratat Partisë Demokratike, Lëvizjes Socialiste për Integrim që fadroma do të kalonin mbi trupat e tyre. Dhe ky argument shkon në fakt edhe me argumentin tjetër të prishjes së teatrit, të prishjes të rindërtimit, se edhe kolegu e tha që i dha artistët presin që Partia Demokratike kur të vinë pushtet ta rindërtojë siç ishte. Dhe pyetja është, çpon nëse ka filluar të ndërtohet, nëse kemi tjetrin që është në ndërtim e sipër, si i bëhet? Unë e para punës
presë si Partia Demokratike, gjithë opozita shqiptare të shembi njerë diktaturën. Dhe kjo është prioritet i prioritetet në këtë moment. Po, ka një, dakord, jam dakord dhe me këtë dhe respektoj me këtë mendim tuajnë. Por kjo lloj shembje nuk bëhet pa të themi në rastin ideal 6 muaj, dhe në rastin optimal, ose në rastin të themi të kalendarit normal, se sot Partia Demokratike ku nga Komisioni i Reformës Zgjedhore. Pikërisht. Pa të Komision të Reformës Zgjedhore, pa të tryes, nuk kemi një reformë zgjedhore, që është në interesin dhe të Partisë Demokratike, Lëvizje Socialiste për Integrim, pra nesër pas nesër prap do ulem me zotin Gjiknuri dhe të bisedojnë me të, nuk kemi zgjedhje, si pas standarteve. Dhe këto zgjedhje në rastin më të mirë, po e them të për teleshikuesit jo për ju, se ju i dini afatet, janë vitin tjetër. Në këtë një vit shumë gjëra mund të ndodhin nga pikpamja ndërtimit. Absolutisht, ne kemi një marrëveshje, kur është bërë marrëveshje midis Partisë Demokratike dhe Aleancës për mbrojtjen e Teatrit Kombëtar, përveç pjesës të mbrojtjes së Teatrit Kombëtar, një nga pikat shumë të rëndësishme, po është folur pak nga publiku, sepse ka pas sensibilitet çështja e teatrit, ka qenë çështja e reformës zgjedhore. Pra kemi kërkuar në një nga pikat e marrëveshjes rinovim, reformim të gjithë ligjit elektoral ku përfshihet edhe sistemi zgjedhor. Dhe është për tatur keq që kjo tavolinë nuk po funksionon, sepse ne mendojmë se... Pra ju jeni për ndryshimin e sistemit zgjedhor. Absolutisht. Dhe me atë që tha zonja Ajdari, sot që zoti Basha të mbajtë të premtim, duhet... Absolutisht, kjo është një premtim që do mbajtë. Shikoni pak.